Κάση του, το κεφούλι στο πιτόνι. Κάση του, εσύ με δε. Μικέλ, όλα! Πράτε δε ρόρτε ρε σηκώς. Είμαι live νεκτο σάστε τε άρτσα φεστών Βέστε να βέτ βερόρε τραδιωσιονάλε βίτη 2018. Δε τε άρτσα ντανι μάργιο προσυνδέσιμ κούτο και είναι νεκτο σάστε δε ατμοσφαίρα ως φεστίβε. Δε σύ και σύβνη με κάγκαν κούτσε ζή, DJ Γέγα κουιδέσε τσόντε πέρ μουζίκεν δε Γέγα σύ σκον μουζίκα κτο σότ. Shumë fort, shumë fort, faleminderit për... Në ke knasë sonde më muzikë, ka e mare gjithë këtë teknologjit fort. E kom gjenë 1500 kruna. A dhe më rime, Gegas ishte një mbrëmje dhe dusë muzika e fort, ushqimi fort, të kemi shema, si do duk dita sot? Sot është bashkë dita në fkjellet me djelë. Edhe? Edhe u knaqëm këto, i përshëndesim këtë të arcalit. Mirë po edhe të arcës në Zvicër, i përshëndesim. Të arcës në Zvicër, të arcalit krejt. Krejt, kudo ku janë? Kudo ku janë. Sonde dite të arcës, të arcën në Danimark feston. Vazhdojmë tu që kemi momentin, puqin, moment, disponimi si a këtu? Për momentin e ka sakë. Disponimi i mirë, atmosfera e mirë, koha në ka qëllu, kemi kalu një ditë të mrekullushme. Përshëndesim edhe ata që nuk kanë ardhur, përshëndesim të gjithë teleshikuesit kudo që na ndjeqin. Ju urojmë një vikend të mbar. Edhe miru pafshim ta. Ka një mesazh shumë i bukur nga Momenti, i cili ju përshëndet të gjithë juve kudo që jeni. Ne do shkojmë këtu që të takojmë jetmirin, jetmir. Faleminderit për angazhimin tuaj sot, një angazhim i grupit Rinor, ta quajmë, të cilët na kanë përgatitur ushqimin, mishin e tjerë e tjerë. Cili ishte obligimi juaj sot, jetmir? E, po e kemi obligimi, a kanë jo vetëm i joni, pa kanë gjithve, organizim të mirë bashkë. Ma herët i në zju, ma herët keni ardhe, qka keni bo sot? Po, jemi zju pak ma herët se në ditë normale, edhe pse ka qenë ditë, edhe pse ka qenë ditë pushimi, mirë po, qëtë obligime që kina patë unë dhe pjesë të antarë të kryesisi kanë krytë gjithë, kemi kaluar një ditë bukur, kemi patë edhe një rast tjetër, festojmë. Ajo dihet gjithë fitoren e Zvicrës mbrëmë dhe ata golat e qunave tanë. Xhaka dhe Shagjiri. Shagjiri na e bon zemrat malë si duket dhe te arca sot ka festuar dhe ka festuar ato golat e mrekullueshme. Edhe koha sot ka qenë më e mirë, dielli dul mbas asaj ndeshje të mbrëmshme. Ishte gjithçka në rregull. Faleminderit për angazhimin tuaj, faleminderit për gjithçka. Faleminderit juve për pjesëmarrjen tuaj. Shumë bukur Sadat, ti si ndihesh sot? Shumë bukur, shumë mirë, koha shumë e mirë ka qenë edhe ushqimi shumë fantastik. Vërejtje dhe një sen ke? Jo, vërejtje, jo. Këtë ishte regullë. I përshëndesim të gjithë që na shikojnë edhe një ditë të marrë, një vikend të mirë të për të gjithë. Falënderit shumë. Besim, ti ke bërë shumë punë sot. Do të pa tjetër të quim, do më thonë. Besimi, na ka pjek mishin, ka pjek kolomboshin edhe gjitha. Edhe ta është të va pregatis qajnë, se u bo mësi hangrëm drejke, darke, ta qajnë të va pregatis. Më si i ke bo gjithë të bunë, hajë nga pyet neve, ka një bilet për në Alanya, helbet, më dojnë i thonë. Më ka një bilet për në Turki. Se këtë punët me i ka bërë sot besimi. Për ndy se si ndi e sot besimi. Mirë, fande, mirë. Disponimi mirë me bashkëtetarët, kënaqësi, tradita vazhdonë. Ska ma mirë se sot. Dita ma e mirë për katunarë që kjo. Bukur, falenderi. Për shëndetje. Vazhdojt në përkrahesh, vazhdojt në e bëjsh qajnë, Bajram buk pjekësi me famë botërore këtu, për ndryshe i të arsës, për ndryshe Bajrami ka punuar si buk pjekës 31 vjetë në të njëjtin vend pune, pra gjithmonë kujdeset që ne ushqimet apo bukën mëngjes të hamë nga fabrika ku punon Bajrami dhe është u thejgjes pune. Bajram, si ndihesh sot? Super, po të kishin kanë këtë katë ndarë dhe ishe në ma super, ju përshëndes. Kënaqësia ishte jona, falënderit shumë. Falënderes. Falënderit. Hasani, i cili është legjenda e teatrës dhe është ikon e gjithë shkajt, pra është person i cili e mledh katunin dhe prezenca ati e bëndë më thonë edhe më madhështore këtë fest. Hasan, si ndihesh sonte? Po ndihem shumë mirë, është kënaqësi që jesh me fshatarët, sidomos jam krenar që Zvicra, Serbisi të regoj se kush janë shqiptarët dhe ne sot festojmë atë fest.
ishtë shumë knasësi e madhe. Pra feste e dyfisht, feartë... Feste e dyfisht, teartëa në Danimark, në Danimark feston, vaurim sukses, Gjakës edhe Shakirit. Dhe Shqiptarve në Zvicër. Shqiptarve në Zvicër, të cilët e kanë arritur, pra gjithashtu i përshëndesim. Falënderit që më thonë gjithë shka ishte në regullë, shkojmë tutje që ka e kemi këtu prezent Jumnin e përshëndesim, i cili nuk onë disponib në abe një intervjisë sot. Ja, me qeshme, mjafton një qeshme për Jumni jutë. Mirë, shkojmë tutje që, Gjovani. Shumë mirë këna kalusur. Si duket? Shumë mirë. Dhe? Ishala në shumë vjetë tjera, të vazhdojmë që shumë. Ju keni bërë shumë punë, do të klav, më të mënë, trit, pa, keni qenë shumë të angazhumë, sa? Po, kina më në dima në një tjetëri, që shumë, kalujmë. Vazhdojnët në knasë një gjithmonë, falënderit, Rifik, si e ke disponimin atje ka ju? E, disponimi është shumë mirë, e në shumë, si gjithë shef një vetë. Ne çdo herë e bëjmë disponimin si gjithu më vetë. Për ndryshë, Rifik, antari kryesisë shoqatës teartëse në DK, dhe ju jeni ata që e organizonit. Dhe të vazhdojnë edhe më të që të organizonit? Faktikisht, këtë rend nuk kom patë mundësi të bashkëshonë kryesisë për organizimin. Këtë e kanë bo Ajdani Gjevati, Jetmiri, Gzimi, Muaremi, Mefaili. I faliminderoj gjithashtu nga zemra, e kanë bo shumë super. E ne, si zdo vitë qera, dhe i bojmë prape edhe dhe vazhdojmë kështu si zdo herë. Shumë bukër, edhe... përndyshe Rifiku e ka logon e aeroportit Kopenhagës, i cili punon pra në aeroportin e Kopenhagës, dhe do të kemi mundësi të marrem dhe një bilet lirë, nëpse që ti aty punon, e? Po, ishala, si të kena mundësi, dhe unë dimë pra, mundësi. Pra, këtë të arca në Danimarkë, me thamë, biletat i keni me 50% lirim, thotë, Rifiki tani, nëse shkoni për pushime Veronë, ashtu? Po, si të fluturoni prej Kastrupi, atëherë i kini një lirim. Atëherë, bon edhe 30 do të gjumë një. Po. Si do që djetë ishë një disponimi mirë, ambojent i bukur, knaqësi i sonda? Si do mos e Jumniu e shoh shpesh në aeroport dhe fluturojmë bashkë në vendlingje dhe biletan du të thomë se i ka më shumë se 50%, se Jumniu është si... Pasajeri i regull, ka diku të 80% e ka. Atër gati fali paske. Ajo është një, si thujnë ato, një sekret, po ta sekretin e hapëm. Falënderit shumë, Rifik, në vazhdonit, në organizonit gjithë shkat mirë që është. Do të shkojmë tutë që ne, këtu e kemi kryetarin e shoqatës, Ajdan Merhaba, bin asosën, ajo e Tyrqemi, Arnoqemi. Arnoqe dhe konushurëm Tyrqemi. Em Tyrqe dhe konushurëm. Ne mund të flasëm edhe Tyrqishtë. Ene Tyrqishtë. Mirë po... Ene Tyrqe gëmë këshamu. Ene Qigojski. Këtë. Si do që tjetë në të flasëm Shqipë, se të në të gjekin, Ajdani është i gjithanshëm, për shëndes falinderit për një organizim të bukur si kryetarit. Ju falinderit, ene ju që kini ardhë. Shpesojmë se herën tjetër dhe të vinë kretë. Edhe se s'kina ka në kretë komplet. Të kena pak sukses më shumë herën tjetër. Për herën tjetër, unë mendoj se është një pjesë e teartës që veç kanë filluar shkojnë në pushime. Mund tjetë edhe ajo arsye që... Po, është, ashtë, nana mane ka arsye, mund tjetë se e nëse janë punë njërzit, edhe nuk kem pas mundësi të vinë. Edhe kjo, po është. E në ama, shpresojmë herën tjetër, besojmë se të pjesë e mundësi e më shumë. Vitin e kalume ka qenë shumë më shumë? Shumë më shumë, që tash, si tha ati, edhe ka mundësi e në përshkak se në pushime ka shku njërzit, shkak janë shtë anë ati. Mirë, për përmëvarësi sa njërës, sot janë, ne nuk do të ndalemi, janë, ne të vazhdojmë të organizimë. Sot kina kanë, atë 90 veta kina kanë, dhe me 90 familje kina kanë, kanë mungohën e pak. Po? Shpesojmë se erën tjetër, mendojmë se dhe të vinë në ato qertë, edhe. Ama kina do aktivitet e qertë, beshojmë se shumë me këtë uthimin për në Turqi, nëse bohët. Ajo është aktivitet i aradhës? Po, kësmet me kanë, edhe. E ke planifiku pak si, ku dhe di i pesi me në antarë dhe kush në interesu, shimbu ka i 10 muaj, 11 muaj, mund të bëth. Të qëkëm tërqi i grupë? Kësmet me izin e zati. Një grupë, një aeroplan privat. Privat dhe bëjmë bëse ka, dhe kina mundësi e në për atanse. Shumë falënderit, Ajdan. Kina mundësi e bëjmë në atanë kësmet, që Rifik i punon në aerodromë, ne mund në... 80% në ka thonë... Po, kësmet. Nëse ne rrim, e në aj, kamera s'rin. Kamera. A, nuk blenë për gjithë. Oni, te... Oni edhe 50 i pranujmë, ne? E në 50 i në vrëmë, nuk problem. Ska problem, ska problem. Shtë e mendojmë se për në Turki mund bëhet një numri mërë. Pa tjetër, filloj nga unë, unë jam po. Ti e po, e në Moremin e kina ti, sigurisht. E në këto qërë dhe kina, e në i përshëndes këtë, e në ju faliminderit ti, gjikini ardhë. Vendin që i në shikojnë? Pa, për vendin që me të vërtet edhe në Karamali. E në shpesojmë sa ma shpet
Takohemi me kretë. Dhe ju na pritni edhe pak edhe me fillimin e muajit korrik, të vitit 2018. Kretë që këto që i shifni sot, do t'i shifni në Tearsin dhe Tetov. Pin javën tjetër këtë nesin një ka njët vinti që. Edhe ju përshëndes kretëve, e ne falimderesën e Piushat. Falimderesën shumë, ishtë kratësi, vazhdojt në organizosh. Ne do shkojmë edhe pak, zoti Marim, gëzimin e kemi. Gëzim, falënderit për një ushqim të mrekullueshëm. Gëzimi për ndryshe ishte personi kyç i kësaj mbrëmje, sepse gjithë këtë ushqim të bukur, të përgatitur në mënyrë shumë profesionale, me mish, me sallata, me gjitha u kujdes Gëzimi. Dhe Gëzim, mund të tregosh çka ka qenë menyja e sotme? Menyja e sotme ka pas dy lloj mishësh, ka pas kelve këtu në Danimark i thuhet mish viç edhe mish me koc, mish pule kemi pas edhe ne sujuk, sallat, kena pas ambëlsira, baklava, të gjitha të kënapat. Dhe gjithë këto të manifestuam me pijet ndryshme? Po. Dhe tani shka jemi të pregatit atë? Shka jemi të pregatit qaj, po ushqim kryesore kënapat dhe laksim, po s'kina arrit të avoj. Për ndryshe, laks është një peshk shumë i mrekullueshëm i Norvegjis, ha? Po, Norvegjis është. Dhe qëfar karakteristika ka për ato që se dinë, qëfar peshk janë aki? Po, janë peshk që rritët ma shumë në ujtët e Skandinavis, ujtët e ftofët. Po, janë shumë peshk i mirë, janë peshk që... Edhe ma i shtrejti, në base? Jo, ma i shtrejti nuk është, po janë një në peshkët që hahet ma shumë, peshkët favorite në Danimark, për shembu. Po të shofim, atë kena mëzaj për të shioho pak te për më bërë. Për si duke të sonde plan, do të vazhdojmë pijim qajnë basë qajtë nëse do në dikush pije. Nëse do, nëse më tohet dëkush, hazër. Atë gati i kjenë. Zim, falinderit, shumë për ndyshe, shka punon ti dhe ku punon? Unë punoj si kushinjer që 14 vite, punoj me një kushin japoneze, Steaks & Sushi quat, është një kushin që ka eksistu që 25 vite në Danimark, ka më kreng 25 restorante. Po, unë jam përgjegjës në një restorantit që është në qendër në Kopenhag. Në më dhe specialitetet ndryshme ato? Po, ati bënë specialitetet ndryshme, po krej specialitetet që janë me peshkë. Ushqim në kuptohet, ushqim Japonie, ushqim... Dhe danezët janë t'interesum të hanë ushqim? Shumë e përveruar. Shumë e përveruar. Falënderit, Gëzim, ne do të nuk mundojmë gjithë mirat, shëndet edhe vazhdojsh në bëjsh përshqim për ertë lezeshëm, sigur se edhe sot. Ishala, ishala. Shkojmë tu që edhe njere, a ka dikush t'jabe një intervistët, disponimi pra, ja. Pa dhe më do t'je festohet goli i Gjakës dhe i... dhe i Sakirit. 2014. Si do që djetë të nëruar të le shikohes edhe njerë të shirojmë dhe t'ju përshëndesim edhe njerë. Për momentin qaj janë shduke u bo gati, janë kujdesur në fejl cekën se pyetëm, ha, në fejl. Qaj bërë si, super, disponimi është në nivel, ha, edhe pak. Disponimi është super, edhe një ditë shumë e bukur. Ju përshëndesim, ishe knatësi me kolegët, me bashkëshortarët, edhe ju përshëndesim gjithë ku jeni. Si do që gjithë, ne të falenderojmë nga zemra ty dhe gjithë bashkëqytetarët tanë që sot u kujdesen për gjithë këto gjëra të mira. Safetin e kemi atje, safet urdhë? Si për fund, safetin. Nuk kisha shumë të shtoj, për ti përshëndes gjithë bashkëqytetarët ku janë, kus janë, në gjithë diasporën. Si do mos edhe ato fshatarë që gjenden në fshat. Në fshat. Edhe ju themi që na pritni se do të vimë së shpejt, ja? Inshallah, me zotit do ishe. Pra, përshëndetje për Tearsën në veçanti, kudo që jeni. Besim, që ka thot, kur shkojsh pushime, Besim? Për një trej javë, shifim në vendlindje, kismet me zotin para. Pishe, Gjega, s'ja disponimi këtu të ne? Sonde jena na për çka ki artë ty? Pra, DJ Gjega sot është kujdesur për muzikën dhe jemi knash. Knashtimi, jene ju jenit knashtë, në unë jam i knashtë, maja. A dere, shkojmë të tje, ne vetëm ju përshëndesim të nderuar të lëshikuas. Kjo ishte organizimi i radhës i Tearca në DK 2018 dhe shpresoj që edhe më të që do të vazhdojë tradita, do të vazhdojë gjithnjë bashkë me Hasanin, i cili është legjendë e gjallë e Tearcës dhe u përshëndet me çka këngë. Ku që zi? Ja, bro, kjo ishte gjitha. Ju përshëndesim dhe ju urojmë gjithë të mirat, miru pafshim në organizimet tona të ardhshme. Kaloni i bukur, tu nga Tearca, unë jam Adonaliti. Ciao.